O Allah, më farko besimin. Studio Muli prezenton kur nata bëhet e gjatë, e lotët bjen pazë, kujtoje një gjë. Allahu nuk të ka harruar, ai të sheh, ai të dëgjon, ai është gjithmonë pranë teje. Sa herë zemra ime është lodhur, emrin tënde kam thirrur. Sa herë rruga u ersua, dritën tënde kam kërkuar. Njerëzit largohen një ditë, por ti nuk më lë kur vetëm. Në çdo frymë që marr, ndjej mëshirën tënde, o Allah. Më jep sabër në çdo sprovë. Mos ma largo besimin, edhe kur zemra çan. Më bëj prej atyre që të falenderoj në çdo gjendje, sepse di pas çdo vështirësie ti sjell lehtësim. Kur askush nuk ishe lotët, ti numëron të gjithë. Kur askush nuk e dëgjon lutjen time, ti e dëgjon para se ta them. Ti e një dhimbjen time, më mirë se unë vetë. Dhe unë besoj se çdo gjë që ti shkruan është e mira për mua. O Allah, më forco zemrën, më largo krenarin, më afro me Kuranin. Bëje namazin, dritën e jetës sime. Dhe mos më lër kur pa mëshirën tënde. Ndoshta sot jam duke qarë, por nesër do të buzëqesh. Sepse premtimi yt është i vërtet. Ti nuk e braktis robin që të lutet me sinqeritet. Çdo lot për ty është ibadet, çdo sabër është përbëlim, dhe çdo lutje ngjitet deri tek Arshi yt. O Allah, na fal gabimet, na uzo në rrugën e drejt, na ruaj familjet tona, fëmijët tanë dhe zemrat tona. Na bëj prej banorëve të xhenetit, ku nuk ka më lot, nuk ka më dhimbje, por vetëm paqe pranë teje. Amin. Kjo këngë është një lutje për çdo zemër që kalon sprova, por nuk e humb besimin tek Allahu.